Mirëmëngjes, përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se vini në transmetimin e drejt për drejt të emisionin Shtypi ditës dhe ju edhe për këtë ditë të diel të datës 22 korrik 2018. Jemi së bashku në ekranin e Report Televizion. Unë jam Besar Djaca dhe së bashku pra do të jemi deri rreth orës 8:30 aty ku do të ndajmë titujt kryesor të gazetave fillimisht dhe më pas edhe temën e ditës ku do të kemi mundësi që të komunikojmë dhe diskutojmë së bashku përmes telefonit. Do e nisim si gjithmonë me përditshmen shqiptaria.com, e cila për sot hapet me krye artikullin Shtesa në pension, kompensimet në qytet, ja kush i përfiton. Instituti i Sigurimeve Shoqërore si i marrin 490 lek pensionistët në qytet dhe kushtet që duhen për t'i fituar. Në faqen 11 vjen i plot materiali. Fadil Kepi, vetë sigurimet në bujqësi, përfitimet për pensionin, këndi ekspertit, specialisti për çështjen e pensioneve, sqaron në Report Televizion kushtet dhe përfitimet e sigurimit vullnetar. Në faqen 12 vjen për të gjithë të interesuarit materiali. Ngjitemi në krye, rrëfimi pas 16 viteve, ribotohet e plot intervista e Zylfie Haklajt, speciale 4 faqe, pas kërkesave të shumta të lexuesve, gazeta ripublikon rrëfimin e shotës së Haklajve, si nisi përplasja me Berishën. E vërteta e vrasjes së Azem Hajdarit, refuzimin nga Berisha në tragedi, 2 vrarve që solli përplasjen në mitingun e Tropojës, e vërteta e akuzave dhe thirrja për Berishën. Në faqen 2, 3, 4 dhe 5 pra vjen i plot ky shkrim. Rilindasi misteri i zhdukjes së 2 djemve të Muharrem Bayraktarit në 1946 nga Petrit Palushi. Fotoalbumi 1953 si u sovjetizua teatri kombëtar nga Mark Bunga dhe Frederik Stamati si shkolla franceze e infermierëve në Tiranën e 1926. Ulemi për të parë të tjerë tituj. Skandali i Qez, prokuroria shqiptare nuk e gjen se kseri i Qez pozon me Haradinaj. Report Televizion ka siguruar një foto ekskluzive të Nue Kalajt, e cila është shkrepur në datë 3 korrik 2018 në Prishtinë dhe është pikërisht fotoja që është e pasqyruar edhe në faqen e parë. Debati Hektor Dule, autori e ka konceptuar drejt bustin e Arbnorit, është metaforë. Skulptori nuk do të tregojë konceptin fizik të Arbnorit, por veprën. Në faqen 21 vjen shkrimi. Ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptaria.com të nderuar teleshikues, të pasqyruara në faqen e saj të parë. Do të shkojmë në këtë moment tek e përditshmja Panorama që hapet me krye artikullin Bonusi i strehimit, aplikimet për shtëpi, dalin formularet e rinj. Zbardhet projekt vendimi i Këshillit Bashkiak, procedura e re për të fituar bonusin e strehimit dhe si plotësohen formularet e rinj të aplikimit. Në faqen 9 vjen materiali. Pra paskenat si zbuloi Ilia Tërpini, aktorët Ylka Mujo dhe Raimonda Bulgu, rrëfimet e mjeshtrit të kameras për femrat në filma në faqen 13 dhe në faqen 18. Kreu i opozitës u kapën me bandat, Basha, Marku dhe Prela fshehin përgjimet për Dakon dhe Gjiknurin në faqen 3. Ngërçi përgjithëtarët reforma, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste përplasën për 84 votat në faqen 2. Intervista, Rama flet për ZDF-n gjermane, Angela Merkel i shpëtoi nderin Evropës në faqen 4. Nga vitet në burg tek takimi në zyrën e Enver Hoxhës, si e shtyn vendosin e bustit të Arbnorit në parlament. Visazhiti kujton ish kryeparlamentarin, i shkoi në xhmia Hoxhës në burg, për bustin më than për ta lënë për më vonë. Në faqet 6 dhe 7 do të sjellim këto materiale. Është pra Pjetër Arbnori Majtas, shoqëruar me foto, ndërsa visazhiti dhe busti i Arbnorit në oborrin e Kuvendit të Shqipërisë, i cili për hir të së vërtetës ka ngjallur mjaft debat. Flet babai, prokurori kriminal pagoi djalin tim për të dhunuar avokatin. Në faqen 10 vjen materiali, ndërsa do të shohim të tjerë tituj. Vath në vesh nga Edmond Tupja, peshk. Sigurisht që nuk kam ndërmend t'i lodh sot lexuesit dhe lexueset e mia me përkufizimet dhe me shprehjet frazeologjike të fjalës peshk, që ata mund të gjejnë fare lehtë në fjalorët e gjuhës në faqen 21. Opinion, godina e teatrit është një copës parajze në ferrin ku jetojmë, nga Jorida Tabaku. Në faqen 20 dhe Denisa Daka sjell heshtja i vret të gjithë në faqen po 20. Të ishin titujt kryesor të gazetës Panorama të nderuar teleshikues. Do ta lëm pas për të shkuar tek faqa e parë një tjetër përditshmeje, është gazeta Dita, e cila hapet me krye artikullin Armiku real i Ramës, nga Viktor Malaj, pse Rama nuk rrezikohet nga hakrimet sokollitëse të opozitës politike PDLSI, të padenj moralisht dhe të paaftë teknikisht për të qeverisur vendin, cila është sot opozita e heshtur, por reale e rilindjes
është materiali që vjen në brendësi. Prirja e gabuar e manifestuar disa herë për të anashkaluar interesat e shumicës së popullsisë në favor të disa milionierëve të majmur, koncensionet e dyshimta, deputetët pa ndershmëri humane, emërimi në poste i njerëzve të rëndom dhe të pamotivuar, dhjetra drejtorë që vazhdojnë të vjedhin, shëndetësia jashtë kontrollit në shumë zona të vendit, pse pakënaqësia e drejtë dhe moralshme e atyre që kanë votuar është sot armiku real i pushtetit në faqen 2 dhe 3. Vargjet nga Arben Duka, qeveria t'i kthej syt nga populli, boll humor me teorira, në faqen 6. Analiza nga Mirobaze, presidentja kroate teston mërit mes Shqipërisë dhe Kosovës, në faqen 7, dhe kultur nga Nasha Jorgaçi, kur u takua Ismail Kadare dhe dritrua golli me Aristidh Kolon. Më poshtë keni mundësi të lexoni përzgjedhjen 30 anëtarët e komisionit për vetingun në polici, kush është grupi që do të kalojë në skaner uniformat blu. Puna nis javën e ardhshme, duke kaluar fillimisht në filtrin e vetingut policët me grada të larta. Emrat e antarëve vinë në faqen 9. Ndërkohë në brendësi në faqet 12 dhe 13, dashuria testamentale në poezit e Bedri Islamit nga Mojko Mzeqo dhe Kiço Negovani, simbol i një brezi idealistësh nga Edmond Pingulli. Ishte gazeta Dita dhe shkrimet e saj të kësaj dite të diel, do të lëm pas këtë të përditshme për të shkuar tek gazeta tjetër, pra është pikërisht sot që hapet me kryer artikullin. Ndërkombëtarët marrin në dorë çështjen e Çezit, PS paralajmëron çështja nuk mbyllet pa u dënuar Meta me Berishën. Skandalet e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Jasi Nishani dhe Meta zgjatën mandatet e inspektorëve me nisjen e reformës, ligji u ka ndaluar funksionet. 2 vjet nga miratimi i reformës në drejtësi, Jasi, Meta, Berisha, Basha zvarriten ligjet dhe vetingun, gjyqësori u zhyt në kaos. 21 korriku, Fatos Klosi, politika nuk e donte reformën në drejtësi, vetingu mori rrugë fal ndërkombëtarëve, gjyqësori sektori më i korruptuar, në faqet 4 dhe 5. Ish kreu shërbimit informativ shtetëror Fatos Klosi ka komentuar ditën e djeshme e çorinë e reformës në drejtësi. Sot bëhen 2 vjet nga ndryshimet kushtetuese, por sipas Klosit politika nuk e donte këtë reformë. Gjatë një prononcimi për gazetën Sot, ish numri 1 i Shish theksoi se procesi deri tani i shërbimit reformës e më konkretisht vetingu është pozitiv, aq më tepër kur sipas tij në 4 dhe 5 pra i gjeni të plota materialet. Zbardhen premtimet e qeverisë ndaj Bashkimit Evropian, goditje në nivele të larta dhe sekuestrime pasurish, hetime për pushtetarët jashtë vendit në faqen 7. Reforma zgjedhore rikthen ankthin tek LSI, PS dhe PD me plan B për ndryshimin e sistemit, ja pikat e dakordsuara. Reforma zgjedhore vijon të mbetet një sfidë për Partinë Socialiste dhe atë Demokratike, edhe pse palët nuk kanë arritur të hartojnë draftin përfundimtar se ku do të fokusohet reforma e re zgjedhore, gazeta ka mësuar se në faqen 8. Lulzim Basha ndryshon strategji, nis tur takimesh në gjithë vendin për aksionin e shtatorit, sulmon reformën në drejtësi në faqen 9. PD dhe PS përplasen për magjistratët, Vasili ka hysi thirrje opozitës të jap konsensus, Bylykbashi paralajmëron votën kundër. Opozita dhe mazhoranca janë përplasur ditën e djeshme sa i takon ndryshimeve në ligjin për të hapur shkollën e magjistraturës dhe rikthyer kompetencat Këshillit të Lartë të Drejtësisë për të emëruar magjistratët e rinj në faqen 6. Edmond Budina po bëhen ligje skandaloze që shkatërrojnë institucione, qëndrimi i Mirela Kumbaros është fyes për artistët. Në art dhe kultur po bëhen ligje për të shkatruar dhe jo ndërtuar, një situatë dhe rëndësi sipas artistëve të cilët në reagimet e tyre shprehen se duhet ndalur shkatrimet. Në një intervistë për gazetën Sot, regjizori i njohur Edmond Budina flet rreth kësaj çështje. Arkivat e CIA si agentët e infiltruar në territorin shqiptar luftuan me sigurimin dhe ushtrin, strategjia që u ndoq për t'u arratisur jashtë kufive, 12 dhe 13, rregulloria e re, bizneset të deklarojnë në etiketën e madrave vlerat ushqimore dhe alergjit e produktit. Një vendim i qeverisë shqiptare detyron tashmë operatorët e biznesit ushqimor që të deklarojnë në etiketat e madrave vlerat ushqimore dhe alergentët që përmban çdo produkt që ata shesin në faqen 10. Komentet dhe analizat e gjeni pozicionuara sot në faqet 16 dhe 17 nga Besi Bekteshi, pse tanët nuk kanë ngjashmëri me presidenten Kolinda Grabar-Kitarović. Skënder Mulliqi, ndarja e Kosovës si pjesë e krimit mbi njeriun ton.
dhe Pandeli Bardhi më mirë me shejtanin brenda apo në faqet pra 16 dhe 17. Ishte gazeta sot të cilën e kishim në ekran dhe ndam së bashku titujt kryesor të saj. E lëm pas për të shkuar tek gazeta Koha Jon që hapet me krye artikullin Kryeministri i lutet LSI-s për votat e magjistraturës. Në princip ne nuk bashkëpunojmë me këtë majorancë moniste, aq më tepër jashtëryezës politike opozit. E kanë kohë që lodhen nëpër kafene, edhe më të kohë që fabrikojnë lajme për takime jo institucionale me opozitën. Duhet dialog politik, që është institucion dhe jo pazar, ka deklaruar Monika Kryemadi në faqen 2. Më të keni mundësi të lexoni, Luan Rama, drejtësia është marrë peng shteti në prag të rënjes. Foto shohim pra zëvendës kryetarin dhe deputetin e LSI-s Luan Rama, ndërsa Erion Velia i bashkohet nismës presidentit për dhurimin e gjakut. Akuzat Lulzim Basha në Durrës të ndalojmë Ramën po vendos diktaturën e krimit në faqen 5. Reforma në drejtësi, Oert Bylyk-Bashi, nuk mund të votojmë ligje që japin Ramës drejtësin. Vasilika Hysi, opozita të tregohet e përgjegjshme të votoj ligjin e Partisë Socialiste në faqen 2. Intervista, Edi Rama në televizionin gjerman ZDF, jemi gati të bëjmë pjesën tonë për refugjatët. Veripoj, Manastir Liu rihapet shtëpia e pushimit për fëmijët e institucioneve të përkujdesit social. Pra gjitha këto shkrime keni mundësi t'i lexoni në brendësitë gazetës Koha Jon. Kemi përfunduar edhe me këtë të përditshme, do të shkojmë tek gazeta Tema që për sot hapet me krye artikullin Kryeministri Edi Rama, intervistë për gjermanën ZDF. Situata ku jetojmë përkufizohet si mallkimi i Ballkanit në faqen 4 dhe 5. Shkrim që shoqërohet me një foto të kryeministrit Edi Rama. Sali Berisha i trembet përballjes me Artan Hoxhën, RTS censuron gazetari. Në faqen 3. Antena brenda familjes, Kunati qetëson biznesmenin fusha, do t'i prishim kullat për të mirën tënde. Komisioni i pavarur i kualifikimit përmbysi këmbguljen e DSIK për djegjen e Ilir Toskës në faqet 6 dhe 7. Merobaze sjell presidentja kroate teston mërit mes Shqipërisë dhe Kosovës. Presidentja e Kroacisë Kolinda Kitarović ka shkaktuar debat mes shqiptarëve të Kosovës dhe Shqipërisë pasi ka falendëruar shqiptarët që janë gjendur pranë Kroacisë në ditë të vështira. Reagimet në të vërtetë më shumë se sa kundër presidentes kroate dëshmojnë diferencën reale që ekziston mes shqiptarëve në Shqipëri, Kosova pa Maqedoni, të cilët edhe pse me fjalë kanë dëshirë të thonë se janë një kombë, në terma duket ndryshe. Në faqen 8. Enver Robelli shkruan Kroacia, Kolinda dhe Rena me kilogram. Kombëtarja kroate dhuron për bamirësi fitimet nga Kupa Botërore në Rusi. Tingëllon bukur, por është rren. Kryetarja kroate ka shitur avionin zyrtar dhe vetura zyrtare për të kursyer parat e buxhetit. Tingëllon bukur, por është rren. Një korrigjim në kohën e mashtrimit të publikut nga mediat e papërgjegjshme. Kroacia po përjeton një porrallë verore. Kombëtarja e futbollit ka fituar vendin e dytë në Kupën Botërore në Rusi dhe mbar vendi i vogël është në këmbë. Pas kremtimeve të mëdha në Zagreb, ku morën pjesë mbi gjysmë milion njerëz, në faqen 8 e gjeni të plot dhe të zgjeruar materialin. Blerim Latifi, pse nuk duhet marrë seriozisht Mustafa Nano? Me çfarë lehtësie të padurueshme këtu në Ballkan, i madh dhe i vogël, të ditur e ignorante, ngatrojnë biologjinë dhe gjenetikën e individit me përkatësinë e tij kulturore. Gjithkohën jemi racist, pa e kuptuar këtë, ndërkaq Mustafa Nano është shembulli më i freskët i kësaj lehtësie. Në thelbin e pikpamjes së tij qëndron ideja se midis shqiptarëve dhe serbëve nuk ka patur vetëm një histori urrëtie. Në faqen 9. Kreu i Partisë Demokratike e kërcënon policët, mbajeni mend ç'kan për t'ju punuar, Kylysht Fatmir Xhafës. Partia Demokratike ka denoncuar se policia ka ndaluar kreun e saj në Gramsh, Elmas Harunin, ditën e zhvillimit të aktivitetit të degës së PD-s me pretekstin e mosvënies së rrypit të sigurimit, veprimi u ndërmor nga policia private e Fatmir Xhafës dhe Edi Ramës, thot Partia Demokratike. Projekti i Bashkisë Tiranë, i gjithë tregu i gabit do të transferohet në Shkozë. Bashkia e Tiranës synon që të grumbullohet të gjithë tregtuesit e veshjeve të përdorura nga 8 zona ku ata ushtrojnë aktivitetin sot në kryeqytet në një treg të madh vetëm në zonën e Shkozës pranë banesave sociale tek ish Fondër Mek. Në faqen 11 për këtë arsye bashkia ka hartuar edhe projekt vendimin. Jani Konomi, avokati i burgosur që i shpëtoi jetën fëmijëve të xhelatit në kampin e Valushkut.
Kur e dëgjon për herë të parë emri kampi i Vleshukut sepse pandese po flitet për ndonjë kamp pushimi. Nuk e di se kush të ngatron më shumë, fjala kamp apo Vleshuk që t'ingullon e but dhe gati në përkëdhelje në faqet 10 dhe 11. Ka shkrime kishte edhe tema për ditën e sotme, me këtë të përditshme do të ndahemi nga gazetat politike për të shkuar tek ato sportive, rradha e të përditshme Panorama Sport që hapet me kryer artikullin Lëvizje surprizë, Vllaznia i beson Stolin Hasan Likës. Ekskluzive, klubi Shkodran zgjell trajnerin që mbylli sezonin me luftëtarin. Suat Lici bind teknikun kryeqytetas, pritet vetëm prezantimi në faqe 9 të kësaj gazete. Lëvizjet, Milan shkarkon fasonen, Elot e akuzon për tradhti në faqet 14 dhe 15. Sulmuesi Tirana në Ankth, Sentamu peng i një dëshmie në faqen 7. Të kuqt Partizani pret Sidiben, por problemi i madh është në sulm në faqen 4 dhe Laçi uzuni drejt shitjes në Kroaci për 200.000 euro në faqen 5. Ndërkohë, keni mundësi të lexoni edhe një tjetër shkrim. Presidenti i Francës i Federatës së Letonisë dyshoi tek lojtarët e luftëtarit, akuzat për trukim, reagon klubi, po na sulmojnë hienat në faqen 2 dhe 3. Skënderbeu, Shehi dhe Shkëmbi bëjnë paqe, Skënderbeu dhe Teuta ndahen në paqe. Misoria luajtur dje në Korç nuk shkoi më larg se barazimi pa gola, edhe pse rastet nuk munguan, në fund nuk pati fitimtar. Më shumë se loja e prodhuar në këto 90 minutash, më së shumti tërhoqen vëmendjen edhe trajnerët. Në faqen 6 vjen i plot materiali. Gati regjistrimi, Liga Profesioniste me rjet, 10 klube hedhin firmën në faqen 12. Disa shkrime nga futbolli evropian, goditja pas Vrasljekos, Interi pakt fshet me Vidali në faqen 16. Suzia e Pjanic, Kante dhe Thiago në orbitën e Juves në faqen 18 edhe Misoria, Kovac e një super Bayern gjunjëzon Paris Saint-Germain në faqen 19. Me editët kryesor të gazetës Panorama Sport, përfundojmë shtypin e ditës për këtë të diel në ekranin e Report TV. Ishin shikues nderuar pra titujt kryesor të gazetave dhe gjitha shkrimet e pasqyruara në faqen e saj të parë dhe pikërisht nga një shkrim i cili ka marrë vëmendjen e thuajse gjitha të përditshmeve dhe faqeve tyre të para, kemi përzgjedhur edhe ditën e sotme. Policia në qytetin e Beratit, pra aty ku mos gaboj ndodhi edhe ngjarja, në Gramsh për të qenë më saktë, ku ndodhi edhe ngjarja, ndaloi kreun e Partisë Demokratike Elmas Haruni, pasi sipas tyre kishte shkelur procedurat rrugore, kishte shkelur kodin e qarkullimit rrugor dhe për këtë arsye duhej të ndalohej. Por një kamera amatore e personave të cilët ishin në vendin e ngjarjes tregon një fjalor tejet banal të një funksioni të lartë të shtetit, pra të një funksionari të lartë i cili ka funksion në shtetin tonë, dhe për këtë arsye kemi ngritur edhe temën për ditën e sotme, a duhet rregulluar me ligj përdorimi i fjalorit të pisët nga funksionar publik. Pra janë ata persona cilët paguhen me taksat tona, marrin vendime për ne dhe shpeshherë kemi parë që jo vetëm rasti si djeshëm, por edhe rastet e tjera ka akuza kundër akuza, një fjalor tejet banan, sigurisht duke marrë parasysh që të gjitha transmetohen në publik, mund të ndiqen nga fëmijët edhe nga kushdo tjetër, sidomos tani më që edhe teknologjia është bërë shumë e avancuar dhe çdo kush ka mundësi lehtë të hyjë e të aksesojë pa patur asnjë lloj censurimi nga ana e mediave, pra apo nga ana e faqeve amatore të cilat i publikojnë. Kështu që kjo është tema për cilën do ta shtrojmë debatin për ditën e sotme. Sigurisht ju mund të sillni në vëmendje edhe të tjera raste të cilat mund ju kenë mbetur në kujtesë dhe doni t'i ndajmë së bashku, kështu që mirëpresim telefonatën e parë të mbërritur në studio. Përshëndetje, mirëserdhje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes Besi. Të përshëndes, faleminderit që u bëre pjesë. Kënaqësi e njëshi. Faleminderit. Atëherë për temën Rrallë parë më pëlqen mënyra si e drejton, me një etike, me seriozitet, jo kafene, kur e krahasoj me atë kolegun të Nejse, të lutem, mos kalojmë në po. Jo, më fal, të kërkoj fal. Po. Në lidhje me atë incidentin, është turp dhe faqe zezë, kur ai thoshte policit a e diti kush jam unë, kush je ti more? O legem, kush je ti more? Ti je një popull si gjithë tjerë. Mos përsërisim fjalorin e ti. Po, ai është një popull si gjithë tjerët Besi dhe nuk duhet të flasim me atë eufori, nuk duhet të prezantohet ashtu një kryetar partie, s'ngeli për një ordiner, për një rrugaç, për një asnjë gjë nuk e dallon.
Qa është kjo, pse që nga kryetar partije, që nga me imunitet të shaja djallë në nënës që punon atje, ti e djallë jimë atje dhe ta shaja i, ti bëj presion a i. A i ka dalë atje, bën zbatim në rregullave të qarkullimit dhe do t'japi shembullin personal që në qoftë se shoferi ishte në pi alkolike, s'ka pse hidhet ky i themi ne si shtrepi në djath me o burra ky, qa është ky more? Qa është ky more? Turp. E gjithë të deja po e largon simpatizantët, po e largon me këto veprime, sepse mua së më bën dora i ta votën për këta tipa, për këta lloj tamam alabaksh. Faleminderit shumë, Europash. Faleminderit, mirë dëgjofshim zotri. Thjesht doja t'i thoja zotris që ka patur edhe raste të tjera. Në fakt ne morëm shkas për të përzgjedhur këtë temë pikërisht për ngjarjen e ndodhur ditën e dieshme në Gamsh, por që sigurisht ka patur edhe raste të tjera. Parlamenti dhe seanca plenare është rikthyer gjithmonë në një arenë debatesh, fyerjesh, por sigurisht edhe një fjalori të pisët dhe të ulët për të bërë para një publiku dhe sidomos para taksapaguesve të një vendi. Gjithsesi do të shkojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim pra vetëm pak çaste sa të mbërrijë në studio telefonata shikues të nderuar. Nuk ka patur ende një reagim nga Partia Demokratike në formën e kërkimit të faljes siç ka pretenduar pjesa e mazhorancës, vetëm thjesht ka hedhur akuza PD-ja dhe opozita në drejtim të policisë, të cilën e kanë quajtur të Fatmir Xhafës dhe të Edi Ramës për ndërmarrjen e një aksioni sipas tyre tërësisht politik. Mirë, presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Të falenderoj që u bëre pjesë e emisionit. Mendimi juaj për temën? Nga Fieri u flasim. Po, ju përshëndesim gjithë fjerakëve. Po. Atëre, desha thosha që pak më përpara që folja i zotëria, tani është dhe mëngjes, dhe e dëgjojnë dhe fëmijët, domethënë që shkojnë në shkollë, jo rrugat, që andej po këtej, kështu që duhet të kemi, domethënë, pak kujdes, të bëjmë kujdes kur flasim. Ja munduar gjithmonë, po nuk e parashikoj çfarë thonë tjerët, se gjithmonë mundohem t'u andaloj. Po. Po, sepse është dhe ditë pushimi dhe nuk kalojmë dot në rrugë e pare punës, jo vetëm nga këta, po dhe nga njerëzit kur ecin në rrugë, sepse është shumë fjalori pisët. Mirë neve që jemi nëna, po dhe fëmijët tanë që janë për shkolla, që shkojnë në për gjimnase, që shkojnë do me të rrugës, duam shkojnë për shumë rrugës, të jenë të lira, nuk ka masi më përpara. Pra gjithë kjo situatë është prishur, që kur u prishur do me thënë sistemi. Dhe mos të thot ai zotëria që nuk ka dhe nga ta polisa që fyej, do me thënë të tjerë dhe shajnë ofendojnë. Kam qenë vetë prezente kur ka qenë në një vend tjetër dhe polici kishte pirë dhe ofenduar një qytetar. A vjen mirë tani policit që ta ofendoj ai qytetari? Pra, është në të kundërtën, ka dhe polica që ofendojnë, ka dhe qytetar që ofendojnë. Pra, nuk duhet do me thënë kjo gjë që të ndodhë, sidomos në Shqipërinë, është një edukat shumë e ullët në rrugë, është shumë e ullët në rrugë, edhe sidomos për shtetin, sepse ata kanë, ne i themi është me kokë në dorë, pra janë me kokë në dorë, janë ditë menash, nuk duhet, po, jo të gjithë e luajnë këtë rol, jo të gjithë, do me thënë, e luajnë rolin e policit. Jam dakord të ardhur të rinj. Po. Jam dakord se ka fjalor të pisët edhe në rrugë, po sigurisht kur bëhet nga ata që i paguajnë me taksat tona është më rëndë, sepse nga ne kemi shembull, kupton, janë të rinj që duhet bëhen si një X politikan, janë të tjerë, një brez tjetër që do t'i ngjaj këtij brezi dhe sigurisht nuk mund t'i ngjajmë duke përdorur një fjalor të tilla apo duke ndërmarrë veprime të tilla. Jo Partia Demokratike, jo Partia Socialiste, ne nuk nuk ka lidhje fare, ne flasim për një funksionar të shtetit, nuk ka lidhje se nga cila kulturën tonë, ku është kultura jonë? Sigurisht që po. Sepse të kishim kohën e përparshme nuk guxon të mizat të dridhesh. Sot ka marrë sheshit çdo gjë. Mirë. Fjalori pa parë. Ju përshëndes dhe ju uroj për këtë emision. Faleminderit shumë. Faleminderit që u bët pjesë, jo thjesht për të sqaruar zonjës dhe gjithë teleshikuesve që ne morëm temën nga rasti, po sigurisht ka shumë edhe nga Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe partitë e tjera që janë bërë shpeshherë probleme me fjalorin e tyre, kështu që nuk ka lidhje fare sigla politike. Ka lidhje që je një funksionar shteti dhe sigurisht duhet të jesh shembull për taksapaguesit dhe për popullin tënd. Gjithsesi, presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Duhet të presim vetëm pak çaste derisa regjia na bëjë të mundur edhe telefonatën tjetër pra shikues të nderuar, ndërkohë që jemi duke diskutuar për një temë tek e cila presim mendimet tuaja. Përshëndetje. Mirë, presim. Zotëri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, vëlla. Faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im për temën. Po,
Po flasim për fjalorin e pisët, fjalorin banal të funksionarëve të shtetit. Po, mora vesh se po e shpëlqezoj aty. Tani direkt nuk jam, unë jam mbretëtyr, ëh? Po. Jo. Po zotëri, dëgjoj. Këta njerëz që dalin që flasin kështu, jo e ulin një masin, po nuk janë për të dhënë fare në atë drejtim aty, se ai ishte një top ala baku, unë e pasha, ai legji nuk vlen të dilte përpara policisë, se policia bën detyrë, ai ishte komplet i devër, një pianet, që prët nga një pianet. Po. Tani, policia bën detyrë, ne policinë duhet ta gjithmonë ta ndihmojnë. Ai në vend ta ndihmojnë policinë me që ishte shtet. Po. Vede e ofendon policinë në detyrë. Turp, viti 2018 arrin bëhet një ku diu se marrë vesh me ta vënjes. Megjithse ne e morëm shkas nga kjo ngjarje zotëri, po flasim pak edhe se po më ngacmon mendjen një deklaratë që bëri zonja vetëm pak minuta më parë. Duket sikur ka një lloj mungesë edukate edhe në hapësirat publike, edhe nga breziri. Edhe këta, shiko, po të them që të diskutosh për punën e policisë edhe nga policia ka njerëz që nuk duhen. Sigurisht po. Jo, e di, kuptoj këtë, po them edhe vetë pra, edhe shoqëria sociale, domethënë është bërë pak me mungesë edukate. Ka një lloj fjalori banal edhe në rrugë, siç e tha zonja. Po normale, burë, shumë kanë shumë etik të dobët. Një policisë burë, e ka vënë detyrë. Mirë. Jo, ka edhe polician të kjetë të gruja jemi, po ka nuk fred fjalë. E përshëndesim edhe zonjën dhe ju falenderojmë që u bët pjesë e emisionit. Faleminderit. Mirë dëgjofshim. Presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio, një temë e cila në fakt sigurisht që ngjall debate dhe prodhon diskutime, duke marrë parasysh se nuk është hera e parë që ndodh në Shqipëri, ku vendi i Shqipërisë ka miratuar në fakt një rregullore që ndalon përdorimin e fjalëve, përdorimin e veshjeve jo etike për ambientet e kuvendit, por që të paktën edhe në këtë sesion parlamentar që përfundoi nuk hyri në fuqi. Sigurisht ne kemi parë deklarata kundër deklarata, akuza dhe kundër akuza, ndërsa vijon pra që ende të kërkohet nga ana e publikut që të ketë një lloj rregullimi dhe seancave plenare të kuvendit të rikthehet një lloj serioziteti dhe një lloj dëshire për të ndjekur dhe për të parë se si merren me seriozitet vendimet për Shqipërinë. Mi presim telefonatën tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Dhunë seksual në rrugët e Tiranës, dhe dhunë me thika. Dhe dhunë me thika, fëmijë shqiptar. Qa bën policia e emergjencës? Po, edhe me Romanin Vriman dhe zonja Rej, që të qinë sa më shumë gjutarët dhe gjutarët në përpunë. Po, me Romanin Vriman dhe zonja Rej, kur qinë gjutarët, qatë pëj? Po, policia se qinë dhe policina jo. Sot policia të qinë dhe neve. E marrun, morti polici. Falenderojmë zonjën që ishte pjesë e emisionit, të megjithëse ndërpres komunikimin, fjalorët banal që në pikë të mëngjesit nuk kemi pse i durojmë, pse ju nuk keni zgjuar mirë apo keni probleme me veten. Kështu që ju lutem kurse jeni telefonatë në këtë emision kur nuk ndiheni mirë dhe jeni të stresuar apo keni probleme të tjera. Kalojmë tek telefonata e radhës, ndjes teleshikuesve, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes nderuar gazetar. Mirë se erdhe, vetëm të lutem uli pak zërin televizorit se të dëgjoj me vonesë dhe vështirësohet komunikimi. Fal. Je i falur e i respektuar. Fal nderuar gazetar, po dua të bëj një përshëndetje shumë demokratët të Gramshit për vendosjen e një kryerrogati në krye tyre. Të lutem zotrit ti lëm fyerjet sepse u bëm më zi se ai. Jo, nderuar gazetar, më dëgjoj. Tani, ju e publikuat aty me video, me zë dhe me figurë. Sigurisht që po jemi qenë pikë mëngjesit, është e diel, ka dhe fëmijë që na shohin me prindërit para ekranit televizorit, kështu që nuk dua të vendoj njeri, por vetëm duhet të nkaj. Po. Që ku të vendoj më shumë. Ai polici ofendoi, po ku ofendoi ai? E ofendoi ai, fal se jam dhe para parki ju marr. Ajo duke qartë që ai ishte te i pirë, morë vllai dashur, ishte te i pirë, edhe si mund të drejtoj automjetin një person në të formë aq të keqe,
që ai mund të bëjë aksidentin, mund të vrasë njeriu, mund të vrasë çdo gjë, se unë nuk po e përndoj njeri. Po, sjellja e tij ishte në një formë që ai ishte me gjithë mendës, më falë të them më njëherë se po desh ma mbyll më, që ai u përdori vetëm në një formë rrugaçi, jo njeriu. Pa kupton. Po, e qartë. Ne e pa me zë me figurë, nuk e nëse keni dhënë një gabim. Na falni. Po. Prandaj, njerëz të tillë dhe unë jam demokrat, me 100% votën nuk e jep me asnjë lloj njeriu. Ju faleminderit shumë. Faleminderit. Të ndërmë për të respektuar qofshit dhe më falni që ose mund llap në rrugat për ofendim. Mirë, faleminderit zotëri, faleminderit që për pjesë këtij emisioni, po ideja është që për ta sqaruar, pra është e diel, ka fëmijë që na shohin bashkë me familjarët e tyre dhe nuk është mirë që ta mbyllim javën me negativitet apo me thyrje. Secili mban përgjegjësi morale dhe ligjore, pra kjo është tema, duhet të mbaj për atë që thotë, kështu që jeni të mirëpritur të gjithë që të komunikoni sigurisht me një gjuhë qytetare që na ka hije si demokrat, si njerëz të demokracisë së 2018-s në Shqipëri. Mirpresim telefonatën tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes me studion. Mirë se erdhe, po drejt për së drejti me studion. Atëherë po flasim sot për fjalorin banal të funksionarëve të shtetit. A duhet dënuar? Po jo njeku me vëmendje. Po? Dhe vetëm imagjinoj sikur tipa shikë të kishin diçka më tepër në shtetin, kishin një post shtetënor, ministror apo diçka tjetër, llogaritë se çfarë bën njëri. Duhet lutim Zotin që mos kemi shumë tipa se ai, as në qeveri, as në pushtet dhe as në politikë. Faleminderit. Më dëgjofshim, faleminderit për ndërhyrjen dhe që u bërë pjesë e këtij emisioni. Do të vijojmë më tej me telefonatat e tjera të mbërritura në studio në këtë transmetim të drejt për drejt, nisur që nga ora 7 deri në orën 8:30. Mund bëheni pjesë duke telefonuar në numrin që është i afishuar gjatë gjithë kohës poshtë ekraneve tuaja. Sigurisht ju kujtoj adresën tonë në internet shqiptaria.com, ku në adresën e Report TV-s pra mund të na ndiqni live, po gjithashtu edhe shqiptaria.com në Facebook, aty jemi live, komentoni që të lexojmë emrin dhe komentin tuaj në këtë emision. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Urime për emisionin. Faleminderit. Mendimi juaj për temën? Juve thatë që ai është një funksionar i lartë. Një funksionar, nuk e caktova i lartë, se i lartë do thotë edhe gazetat. Ai në radhë parë një nuk paguhet me taksat tona, siç thoni ju dhe gazetat. Mund bëhet nesër. Sepse ai është kryetar i një partie lokale. Që ka merrni edhe juve. Nuk merrni juve për shumë të merrni me rrugën e Kavajës. Tani që të dalësh. Jo thjesht për të sqaruar me qetësi, se unë domethënë ti e di që dhe gjithë ata që na ndjekin që unë i mirëpres kritikat, po çdo lloj partie politike paguhet me taksat tona. Para çdo zgjedhjeve, qoftë lokale apo vendore. Komisioni, të lutem zotëri, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpërndan para të majme nga buxheti i shtetit që u shkojnë partive qendrore. Dhe që sigurisht partitë qendrore kurse ato trefeve janë vullnetarë. Në qoftë ai punon në shtet, atëherë unë jam totalisht dakord me ty. Ai nuk punon në shtet. Nëse na ke ndjekur me vëmendje, unë e thashë, morëm këtë si rast me që ndodhi dje, por ka patur edhe raste të tjera kur fyrje dhe sharje ka ndodhur edhe në parlament. Atëherë miku dashur, shiko tash, ne jetojmë në Tiranë. Po. Dhe në Tiranë po të shikosh shumë makina, ju përtasin policave dhe policët nuk ndihen fare. Në qoftë se kemi rastin e fundit fare para një jave, mu në bulevardin të rrugë e Kavajës të Ksesa, që është bërë tash e zgjatuar rrugë, ish kinema Republika, polici një edhe shoferi dy u zonë ferë me njëri tjetrin dhe polici rinte si u gardhi. Asnjë polic nuk erdhi, që ta ndihmonte kolegun e tij. Dhe të gjithë qytetarët flisnin shumë keq për policin që nuk reagonte. Sepse ishte një maskara që e ofendonte policin. Dhe asnjë nuk erdhi nga kolegët e tij që ta ndihmonte. Po. Ky është shteti. Sigur, nuk po them që kanë të drejtë policët. Ishte edhe një zëjmë për para folsi që tha që qytetarët janë pa edukuar. Po të kalosh rrugën e Kavajës, janë ato qofte gjinë të rrugës që flasin banale tërë ditën. Dhe bashkia nuk me përsi për t'i marrë ti që ato tavolinat rrugës që kalojnë
familjar. Këto janë njerëz që shikon. E drejt, shumë e drejt. Çfarë bën shteti, e bën dhe individi poshtë. Shumë e drejt ajo që thoni zotri, por për ta sqaruar ne nuk e morëm këtë rast për këtë rast. Ishte një rast sporadik, për mua ky rast është kot fare, është një rast shumë banal fare. Por ka ndodhur edhe në parlament. Besoj që jetë dëshmitar se çfarë ka ndodhur, çfarë është folur. Në parlament, jam me ty, ka ata kanë rregullore ti përjashtojnë, ashtu siç shkojmë edhe në punë, se nëse zihemi një koleg në punë na merr ai pronari dhe thotë, "Hajde ik sot, se s'e ke vënë këtu." E qartë. Mirë zotri. Faleminderit shumë për ndërhyrjen dhe për këshillën. Mirë dëgjofshim. Do të mirëpresim të tjera telefonata deri rreth orës 8 pra ku do të bëjmë ndërhyrjen e parë të reklamave, ndërkohë që presim komunikimin tjetër në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Faleminderit edhe nga ju. Atëherë, mendimi juaj? Mendimi jem është se fjalori i keq është shumë i ranë. Qoftë, po ne po marrim shembullin e Sali Berishës. Po. Çfarë fjalorit përdor ai që njën gjithë Shqipëria? Pse nuk përgjigjet Zylfia Haklit në gazetën shqiptarja.com që shkruan tash një javë? Si ka veshën zi 200 nana në rrethin e Tropojës për djeltë që janë vra për fjallën e Sali Berishës, për grinjet që ka futë Sali Berisha në popullin e Tropojës, që është populli maj mirë që është kënë në zonë në verjët dhe ma mikë pritës. Këtu në dhëmë zemra për ditë që i lexojmë gazetat, ati si për në përshtypje vetëm del e shanë, del e ofendan. Pengon në reformën drejtësi, pengon në vetingon. Nuk lën me esë partia, as partinë demokratike se lën me esë në rrugë që i takon. Këto në dhëmë shpirtin e. Mirë, e qarë zonjë, faleminderit. Jam një nërë nana që është vesh në zi, prej fjallëve Sali Berishës, prej armëve Sali Berishës. Qështo? Mirë. E qartë, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit dhe faleminderit për ndërhyrjen, ndërkohë do të presim të tjerë telefonues për temën që po diskutojmë, pra, a duhet rregulluar me ligj përdorimi i fjalorit pisët në publik nga funksionarët e shtetit. Është sigurisht një temë që prodhon dhe ka hapur shpeshherë debate, ndërkohë që presim komunikimin tjetër të mbërritur në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe urime. Faleminderit për ndërhyrjen dhe që u bëre pjesë, cili është mendimi juaj për atë që po diskutojmë? Unë kam dy gjëra. Po. Në rast të parë, ai është një kopjac që ka kopjuar Sali Berishën, ka kopjuar kryetarin e tij të sotshëm, edhe Flamur Nokën. Të hidhet policisë ashtu edhe nuk e di si ta them. Ai është një njeri jashtëligjshëm. Ai nuk duhet të futet fare, jo në parti. Ai fëdhiqi partinë demokratike. Edhe në qoftë se kryetari i Partisë Demokratike, Lulbasha do ta mbajë atë atje ku është turpi i tij. E dyta, parmam kam dëgjuar Sali Berishën në televizionin shtetëror. Nuk e di se ja 8-9 kanale ka ai. Që duam gjithë ato kanale që dalin Saliu të shefi, më fal për shprehjen, porra. Kotna na mërziti fare, nuk shikojmë asgjë ke televizionin shtetëror. I lutem kryeministrit që t'i heqë kanalet, mjafton që 3 kanalet këtë gjithsej, se ne paguajmë si popull, me taksat tona mbajnë ata. Të lutem, mundësisht që ve gazetar të transmetoni këtë. Është turpi i tyre. Na ignoruan fare, unë jam me Partinë Demokratike, por nuk është e këndshme fare. Mirë. Faleminderit për këtë. Faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Për sa i takon televizionin shtetëror, sigurisht ne ndajmë mendimet ndryshme me telefonuesin. Unë jam i mendimin që sa më shumë dritare, qoftë informimi, qoftë argëtimi apo edukimi, që të ketë një vend aq më mirë është, këtu që nuk besoj se problemi Shqipërisë ka ardhur nga mediat, ka ardhur nga numri i kanaleve të RTS-s apo nga të tjera tema që shpeshherë diskutohen në këtë emision. Problemi i vërtet i shqiptarëve ka ardhur nga ata që na drejtojnë, nga ata që nuk marrin përgjegjësi për atë se për
çfarë janë vënë aty dhe gjithashtu nuk justifikojnë votën, të cilët e kërkojnë me shumë ngull një herë në 2 vjet sa herë që ka zgjedhje vendore apo qendrore. Gjithsesi, unë respektoj mendimin edhe kundër, edhe kur bie ndesh me atë që mendoj unë, por sa për ta sqaruar ato që na tha zotëria. Do të kalojmë tek telefonata e radhës së mbërritur në emision. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Zotëri, po, duhet flas për atë ngjarjen e Gramshit. Po. Njerëzit komentojnë si ti vi bërmar aty. Si të mendojnë vetë, po. Po, faktikisht unë kam qëllu me kamion. Kam kalu aty, edhe provokatorët janë policat. Direkt i zuan dyrë sikur do ishte në ikshu në kriminale. E dëgjove zotëri? Po, të dëgjova. Dhe njerëzit do flasin sipas dëshirës vetë. Janë ikshu, janë jashu, po policë të Elbasanit dhe të Gramshit ja bosit xhandarët e misirit, si policët e të ulan balës o mikë. Kështu që kjo gjërë do të parë më afër nga populli, jo ashtu si që mendojnë me i fjalë goje. Sigurisht, po. Besoj që duhet kesh qenë edhe ti, po themi, me qenë se e bën shpesh atë rrugë, duhet kesh qenë pre provokimeve dhe pre atyre që nëse thua që janë vërteta, sigurisht janë të rënda. Ke reaguar edhe ti në atë mënyrë? Punoj ke jo, në atë mënyrë jo, po punoj ke hidrocentrali, por janë shumë provokuesa. Po, fakti që thua unë nuk kam reaguar në atë mënyrë, këtu fillon diferenca. Po, normale që në ashtu, po faktikisht, kur tjeti të zapton të zënë, pastaj çfarë do bësh apo? Sigurisht që po, jam shumë dakord, po njeriu duhet vetë përmbahet, sidomos kur ka dhe mban një post mbi supe, siç është rasti i dieshëm. Në gjërësenësia si për një brasush. Po, sigurisht po. Faleminderit, unë çapash e fola. Faleminderit, jo, falenderoj dhe e vlerësoj shumë që bëre pjesë e emisionit. Mirë dëgjofshim, thjesht për ta sqaruar edhe një herë për teleshikuesit, rasti për cilin po flasim është një rast sporadik që ndodhi dje dhe për këtë arsye morëm temën sot. Sigurisht kjo temë mund të merret në çdo ditë tjetër të këtij emisioni, pasi fjalori i pisët dhe fjalori banal në politikën shqiptare nuk është një fenomen i ri apo nuk është një fenomen që ndodh në data të caktuara. Është i përhershëm, e di se dikujt mund t'i duket e rëndë kjo që them, por kjo është e vërteta. Shkojmë tek telefonata tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Mirëmëngjes, përshëndetje. Irojmë emisionin. Faleminderit që bëj pjesë. Nuk do të flas për kalkulimin e këtë se nuk kam makinat motor, megjithëse kam punuar tani jetën shofer, s'ka problem. Por do të flas një gjë tjetër. Më ka bërë përshtypje kjo busti që është dhënë aty para parlamentit. I Pjetër Arbnorit. Po. Tash unë e gjykoj kështu, nofsha jam i gabuar, po unë e gjykoj në këtë mënyrë. Po. Ajo nuk është busti, po është dosja e Arbnorit. Që do të thotë, si ka mundësi ai bust vetë nga ata që e kanë përsekutu 28 vjetë. Po. Edhe dhe në bustin aty. Edhe të ashtë jam të besu një fjallë që e ka folë i molli dëmë Simon Jubani, e kam pa me figurë dhe me zanë, që ka kalu jetën bashkë me të në burg, edhe tha, Pjetër Arbnori, njeri, a edhe këtë jetëri, ka kenë shpion të tash, edhe ka që ishe ditën e mirë. Faleminderit, mirë dëgjofshim, është mendimi i juaj për secilin prej këtyre figurave, sigurisht nuk ndërhyj dhe nuk e marr as mundimin të jap mendimin tim, sepse nuk më lejohet dhe nuk kam pse, kështu që do të presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhët. Faleminderit që bëri pjesë. Për këtë gjë ndjesh unë të shpop. Po ashtu nuk jam djenit. Bëhet fjalë pra për shkurtimisht me 2 fjalë, kreu në Partisë Demokratike të Gramshit e ndaloi policia për mos vendosje të rrypë sigurimit a diçka e tillë, ai shpërtheu në një fjalor të pisët, në një fjalor që sigurisht është fjalor i ulët, duke i sharë, kimisht fotografës kështu. Shumë keq për person. Me pak fjalë, kjo ishte historia. Megjithatë, ajo është problem shumë i vogël me problemet që ka. Për mendimin tim është problem shumë i vogël me problemet që ka sa të gravi. Unë nuk kuptoj gjë çka ka Sali Berisha lidhje me këtë problemin e. Që dalin disa flasin Sali Berisha, unë thua se mos kanë kap Sali Berisha më vëllai, tu diskutu me polici. Po çfarë ata njerëz që shajt, a ka mundësi më thon këtu Marzeni, këtu policia, shteti, çdo gjë duhet me lidh me njerëz që shpifin, si janë të lidhur me krimin, që janë të lidhur me drogën. Kjo temë shumë e mirë është.
pa nuk kena arrit na sa më mlu gojë njerëzve, pa këtu populli ashtu vra, tu captu, tu marrë me pisleshe më të mëdha, tu diskutohet, kjo është temë, unë thash është temë shumë e mirë. Gjithçka për një fjalë goje. Disa flasin për Sali Berishën, tash 30 vjet Sali po bën 30 vjet, çdo fjalë që e ka thënë Sali Berisha në parlament, të gjitha i kanë dalë. Gjitha, me emna. Me emna, me aviona, me çdo gjë që i ka dalë. E të shtit për flasin Sali Berisha. Por këta që flasin për Sale, flasin për Trapojën, tanë janë politikë, kja është bëhet për politikë, kja e bane majta apastafat me njëllos figurën e Sali Berishë. Kja është politikë e nëtë, që bëhet një politikë shumë e shpifën. Këta janë t'implikum gjithë me krimin, gjithë ta që flasin kundër Sali Berishë, janë gjithë t'implikum. Me të mirat e me qijet e Sali Berishë, sot për ti, sa në qofë se këta në gjana që janë bënë shimni, tanë për ti janë. E këta janë të janë vu shilmin, mundin e djesin e ti. Për mendimin teme, të ludem. Sigurisht e respektoj. Ka kapimet e veda. Po, faleminderit. E mushi Sali Berisha me armë, e mushi këtë me armë mushi Sali Berisha, me armë e mushi e majta marë, su qunë protesta në për vlonë, në për anaj, e shpërthurin depot. Po që janë marë që janë shqiptara, kanë gjak shqiptare ta. Mirë, e qarë zotri, unë të falenderoj shumë. Mirë të gjofshim për të sqaruar zotrin që tha është teme mirë, por këtu njerëzit po vriten edhe po ndodhin gjëra të rënda. Besoj që tashmë secili që na dëgjon e di se çdo gjë nis nga fjala. Në fakt ekziston një shprehje e bukur, dy njerëz u zun për një fjalë, ata u vran fjala ronende. Besoj që me këtë shprehje shpjegohet e gjitha se sa rëndësi ka komunikimi dhe sa rëndësi ka që të merremi vesh me njëri tjetrin për të zgjidhur çfarëdo lloj keq kuptimi. Vetëm një komunikim i frytshëm mund të na çojë përpara drejt një demokracie më të konsoliduar dhe drejt një demokracie që nuk ka vetëm emrin të tillë, por që me të vërtetë është demokraci. Presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që u bërë pjesë e emisionit, zotri. Flas nga Korça. I përshëndesim gjithë korçanët. Tash përse është ky emisioni për të mbrojtur këta politikanët që si është Berisha, si është ky tjetri, apo është për këtë problemin e punës policisë dhe këta të mëdhenj që ofendojnë policinë? Tani ne jemi në demokraci, mirë presim gjitha mendimet. S'mund t'i themi një tjetri pse mendon ti kështu se mendoj unë ndryshe. Jo, dakor, unë nuk të ashtu ty. Unë i them jo, shumë po të përgjigjem kështu. Qetë. Mirë. Po. Pak do flasë për këtë pasë. Ky që foli për Berishën, do vetëm ma shpërblimin, se e ka dhënë shpërblimin Berisha ati. Berisha e dhja ju se që ka për këtë vendi. Nje. Ta shi për policinë, polici sa do i likë që tjetë, me qovë se neve si qytetarë, nuk e zbatojmë, a ju një njeri eshtë. Po ne po t'i viremi të gjithë policisë e këshumë, policia bje për tokë. Qa ligje do vetë këtë vend pasë? Kush do t'a zbatoj këtë ligjë? Në qofë se ofendoj policë si shtaru në Tiranë, e bende policë në që paze, edhe policë rinte si dru. Rinte se janë gango ata, edhe i bëndë keqen ati, duhet ligji. Në botë policia nuk preket kur, jo me dorë, për me një lafë po ofendim e marin e qinzvare, e ka vrarë polici tjetrin, edhe se kanë bergje. Pse? Po ligji e vetë, policia e mbanë këtë vend, ku që të mbaj? Policia është shteti, pra. Bravo. Pas e këta politikanë, që shaju që të ofendoj, se nuk vuri ripin edhe si vjen mirë ati që i bën një vëretje polici. Po miro, ti për shemë, del ti, je qytetar, edhe se ke vërë ripin, e merë dënimin 50.000 për shemë? E me? Sigurisht po. Po ti duhet t'jesh politikan që mos dënojsh, e për. Po neve që se do vazhdojmë kështu, që janë politikanë, që janë të mëdhenj, nuk ka ligje për ata. Vetëm, po populli do shtypet, gjithmonë, edhe në ligje, edhe në tëra këto vetëm populli ka shtypje. Pasaja, pse ofendojsh ti që ku i thot aju që është rrugaq? Fëmija duhet ta mësoj fjallën rrugaq. Rrugaq do të thot njeri i ndyrë. Edhe në qofë se ti thot fëmija që shdo të thot babi rrugaq, rrugaq thot njeri i keq. Edhe e mësot. Rrugaq ka qenë aju, që e beri këtë, që ofendovi policë. Rrugaq është aju, ta mam rrugaq. Se në qofë se përdor aju si politikan, unë që jam pa shkollë për shemë, që dhe mësoj ju? Edhe unë them 5 pishin. Pasaj, tani, për qëni sinqert, unë do doja që fëmijët nga kjo emision të mësonin gjërat të tjera dhe jo fjallën rrugaq. Me mirë, dakord. Kështu që, besoj se këtu jemi dakord së bashku. Jo, dakord. Faleminderit shumë. Një minut. Po për sportin që flitet, kur ka sport,
Lejohet ajo për shembull që shajt arbitri me nenë, me mbotër, në gjithë si korr. Arbitër, pika. Ti këtë i gjuar vetë. Sigurisht që po. Pse nuk vjen ligje për këto punë? Apo lejohet në sport? Ajo është kulturë jashtë asaj. Ne po i diskutojmë të gjitha, po themi që edhe në rrugë ka njerëz, ka individ të ndryshëm të cilët kanë një fjalor shumë banan dhe kur kalojmë me familjar, kur kalojmë me nënat, me motrat, me gratë, sigurisht që është një situatë vetë nga parku edhe shikojmë rininë, thonë lloj llafi, edhe është turp në ulin kokën familjarë se çfarë të dëgjojnë, e dim, po duhet ligji, nëse vet ligj, edhe zbatohen, nuk arrini këto gjëra. Duhet ligj dhe më rëndësishmja duhet ligj që të mos e bëjmë aliqi. Bravo. Ja, ky është muhabeti. E qartë zotri, unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e emisionit. Edhe ju falenderoj për këto probleme që ngrini, të mësoj populli, po në rast të parë policia duhet mbrojtë tu. Ose mbrojtë në policia bie për tokë. Edhe ti edhe unë ka bëjmë 5 fishin në qoftë se policinë se dëgjojmë. Mi që nga mende këtë, sa do i lik policit jetë, e merë vërjet në vorë në hy, nga komanda e shkarkohet hy. Po jo, në asë mënyrë plejo, se je i malë ti edhe nuk do të pranosh dënimi. Ta pranosh e me i kemë si miru të gjofshim. Faleminderit, miru të gjofshim. Ndërkohë, shikues nderuar, pra jemi tek minutat e fundit të emisionit, duhet kemi diku edhe rreth maksimumi 2 telefonata, kështu që ju lutem tregoni sa më koncis ju të leni hapësirë edhe telefonuesve të tjerë. Gjithsesi e shohim në vijim. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Urime. Po? Mendoj një vend që nuk ka votë të lirë, nuk ka drejtësi për politikanët, vetëm pislik do të ketë në parlament edhe pislik do të ketë nga goja, sepse atyre u ka marru arsyeja u ka marru çdo gjë tash ato mundohen vetëm me pislik, ato janë pisat më të mëdha që e ka ta ndisën këtë vend. E ka të njësën këtë vend, do me thonë që po hikin nga sytë kombët një vend që e ka beku zoti me gjithat minat e shtrydhën këtë vend. Pra ne populli ka duru shumë. Shif, tash po kërkojnë me dyrë të myllur ato të bëjnë reformë. Pra arsye se duan të majnë rreth atë mulharin, atë pislikun që të majë kryetarin, mërzotri, a ka demokraci më të pastër nga populli, atëherë kryetari nuk flet si a me zeqës më thonës, si zdi se qa flet, njëri pa arsy, njëri pa logjik. Këto shifin për në parlament se qa flasin, këto janë pisa e pislik kanë produkte, ka kriju gjakdelje, ka kriju konflikte, ka kriju që të rebreza nga tresa me pronat gjitha, këto janë pisa për mikë. Pra, vetëm që se ndërkombëtarët do të shpëtojnë këtë vend se këto na kanë pushtu pisat, gjithë mirat. Mirë, faleminderit zotrim, ju dëgjofshim, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni. Shikues të nderuar, jemi në fund të pjesës së parë të emisionit Shtypi i ditës dhe ju do të shkëputemi vetëm për një hapësirë të shkurtër publicitare, mos u largoni, rikthehemi pas pak. Rikthehemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë, shikues të nderuar, pas këtij spoti të shkurtër publicitar, pas këtij bloku reklamash, ndërsa jemi sërish për të diskutuar temën e ditës së sotme, a duhet të rregulluar me ligj fjalori pisët në publik i funksionarëve të shtetit. Jemi duke mirëpritur telefonatat tuaja që prej orës 7, sigurisht që në pjesën e parë kemi patur mendime të ndryshme sa i takon asaj se çfarë prodhon pra kjo temë dhe cili është debati që sjellën, ndërsa edhe në këtë pjesë të dytë jemi duke mirëpritur atë se çfarë do të na thoni në lidhje me komunikimin e ditës. Përshëndetje, mirë se erdhe telefonata e parë në këtë pjesë të dytë sigurisht. Mirëmëngjes. Përshëndetje, faleminderit që u bëre pjesë. Dëgjoj tashti. Po. Julzim Basha, pse nuk i jep përgjigje Zylfie Haklajt për Berishën që ka mbush stropojën me dhare e nënat me zeza. Monika Kryemadhi, pse nuk kanë kurajo të japin të përgjigje? Po, kush është ai kryetar partie i Gramshit që bën sigarit me polici, gjëja se jam unë i Partisë Demokratike? Një cop ignoranti, bashkë me një ignorant tjetër Shkodran që foli për para, për Berishën, një cop gomë. Mos fillojnë pyetje pas telefonuesve se secili ka mendimin e vet. Nuk është ai Shkodrani, ai Gomari.
është hera e dytë që e dëgjoj. Kërkoj ndihmën e regjisë të ndërpresë direkt komunikimin, sepse nuk ju ja kemi përborxh asnjërit që zgjohet keq, po e them për dytën herë brenda këtij emisioni që të fyejmë telefonuesit e tjerë. Secili ka mendimin e tij dhe sigurisht siç do t'i vinte keq zonjës, të dilte ndikush më pas dhe ta fyente me të njëjtat fjalë siç fyeu telefonuesin vetëm sepse tha mendimin e tij. Kështu që ju lutem sa herë që të shkoni në mendje ta bëni diçka tillë në emision, do të ndaloheni dhe mos t'ju vi keq fare, kështu që kalojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Faleminderit ju që na krijoni mundësinë për folur. Atëherë mendimi juaj për temën është? Për temën është dhe për këtë temën që është, po unë kam një problem shumë të madh me gjyqësorin. Po? Para 3 ditësh kisha një gjyq në gjykatën e apelit Tiranë. Po. Sa po një gjoj atë këthimi e zëri. Dhe gjyqtari Hysni Demiraj e kërkum në proces gjyqësor që të largohej për arsye se na ka gjykuar dhe çështje të tjera gjyqësore dhe ka vepruar në mënyrë të njëanshme. Po. Dhe gjyqtari kishte për detyrë të kërkonte gjykatës lartë që të largohej nga ky gjykim apo jo sa janë procedurat. Dhe gjyqtari u kthy prapë dhe nuk si duket gjykata lartë e aprovoi që duhet të ishte në gjykim. Shikoj çfarë bën gjyqtari. Se mora shkas që mora telefon se kam shumë punë të tjera, mora shkas për atë qytetari që tha që Sali Berisha është i mirë, ka bë këtë për Shqipërinë, dhe do ta them më. Hysni Demira shikoj ç'a bën. Futen të dhoma për të marrë vendimin, bën detyrë relatore se shkruan ai vendimin në kompjuter dhe i thotë relatorës lexohet ti tash vendimin i thotë. Që ai se kishte për detyrë ta shkruante atë vendimin. E shkruaj edhe thotë gjyqtari shkruaj ti vendimin. Ky është gjyqësori që ka bërë Sali Berisha. Ky është gjyqësori që ka marrë gjyqtar, që i ka marrë nga malet e nga fushat, që nuk e bën në fillim qytetar dhe pastaj të bëshin gjyqtar. Të bëshin një qytetar dhe pastaj të bëshin gjyqtar. Dhe ky Hysni Demiraj po mbledh lekët e fundit në drejtësi me vendimet që jep. Dhe më thot mua, pa kërcënuar fare, mas gjykimit i thasë unë kam qenë Gjermani dhe më është dash një për një proces gjyqësor, të jem në një gjykim, se sa kodëri e Gjermani, thasë unë, me që ka por i Gjermani dhe një gjyqtar që më pranoj të flitja, të flisja, dhe ti do më pranoj të flasë për këtë që përboni, thasë. Dhe tha gjyqtari që tha, të bëh pushka top. Unë s'po flisë asë një kërcënim, asë me thjesht po flisë asë një qytetar që pse i bën ti këto veprimet. Pse bën veprimet drejta. Dhe veprimi pa drejtë ishte, kishin bën për parë notarit kishin bën një akt marrëveshje, për një ndërtim. Një akt marrëveshje për ndërtimin dhe kjo akt marrëveshje ishte rrëzuar për efekt një vendim gjyqësor që ishte rrëzuar për arsye të kësaj akt marrëveshjes dhe përpara notarit ka fuqi ligjore më shumë se sa vendimi gjyqësor, se ti jep me dije të plotë përpara notarit. Dhe ky e rrëzoi ky Hysni Demira e rrëzoi këtë dhe tha ti se fiton as gjykatar. Ishte bindur që kur ai u zgjodh, bashkë me Shpresa Beqaj, që unë që kur u zgjodhen ata, unë e dje që se fitosha gjyqin. Dhe sa pra të qytetarin që foli që pari që tha që Sali Berisha i ka bërë gjithë gjërë, po, a i ka bërë gjitha. Dhe po në mëroj disa pra të qytetarin që do shka ka shumë Sali Berisha. Unë kam qenë një nga ta që kam luftu për Sali Berishën, ose për rëzimin e regjimit. Shiko që ka bërë Sali Berisha. Bëri universitete që meshin diploma falso ato qytetarët, ato nëzënë si të rinjë. Studentat, meshin diploma falso dhe ekonomia vinte poshtë për këtyre studentave. Ky krijoi në të shtatën që vra me bi nënash. Ky Sali Berisha, për Sali Berishin po flet ai. Ky bëri këtë gjyqësorin që fola pak për para që kishin për një qytetar pastaj të bëri gjyqtar. Ky Sali Berisha e bëri. Ky tjetër Sali Berisha bëri pronat. Ky Sali Berisha dëgjenoi para që nuk ka bank më t'i shlyje këto gjëra. Dhe unë jam në gjyq me një firmë ndërtimi që ka vjedh një pronë nga shkolla Petronini deri te drejtoria rrugëve. 9851 metra. Ja do ta mbyll, më fal do ta mbyll. Dhe i them kryeministrit, i them
grupet dhe parlamentare, I them Ministrën Drejtësisë, pezullohemi gjyqësorin të mos veprojë, më mirë të zgjidhen të tjerë kur dinë se ky gjyqësor po vjedh lek, ky gjyqësor po jep drejtësi dhe nuk është gjyqësor. Kështu është Hysni Demira që është kampioni I degenerimit bashkë me Gjingjonin. Shumë faleminderit që më dëgjoni. Faleminderit të dëgjofshim, faleminderit që u bërë pjesë e këtij emisioni. Sigurisht në rastet kur qytetarët kanë për të shprehur një shqetësim apo një problem të tyre, ndoshta u hyn pak në hak edhe telefonuesve që po presin më pas duke u lënë 1 minutë apo 2 minuta kohë, por meqense është një mundësi e mirë që këta të thonë dhe të shprehin hallet dhe shqetësimet e tyre, sigurisht ne I lënë që t'i përcjellin për publikun me shpresën se mund të ketë reagim nga ana institucioneve përgjegjëse për të marrë një zgjedhje. Mirë, presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Përshëndetje zonjë, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Faleminderit dhe për jush. Atëherë, dëgjoj, unë kam thënë dhe herë të tjera. Po. Partia Demokratike janë të gjithë rrugaç, janë kriminela. Si puna e këtij që pam me policat. Po, si flet Lulzim Bashka dhe Sali Berisha dhe krejt deputetët e PD-s në parlament, kështu do flasë edhe ky. Kështu që mos o zot me në artë në pushtet këto neve, se qatë bëhet. Desha me thënë dhe për atë qa ishte I Shkodrana, qa ishte që sa këto telefonusat po njollosin figurën e Sali Berishës. Vetëm pa fyrje të lutem zonjë. Pa fyrje. Po Sali Berisha I njollosur ka qenë I njollosur I dreqosur. Mirë, e qartë, unë të falenderoj që u bërë pjesë e këtij emisioni, sigurisht duke respektuar edhe etikën televizive, po do ju kërkoja, e kam bërë shpesh herë tani më dhe e di që prap ju do vazhdoni të merreni, po të mos merremi me njëri tjetrin, mos merremi me mendimin e telefonuesve. Ashtu siç ju keni mendimin tuaj, mendimin e lirë, që nuk doni tua komentojnë të tjerët, as ju mos komentoni mendimet e të tjerëve. Jeni të lirë të flisni për çfarë do lloj teme, të akuzoni në një farë mënyrë këtë doni, qoftë komunizmin, qoftë Partinë Demokratike, socialiste, paktën sa them, unë nuk do të keni asnjë lloj censure. Vetëm duhet të kemi kujdes me etikën televizive dhe kur merremi me njëri tjetrin, sepse askush nuk ka për borxh të dëgjoj fyerjet apo të dëgjoj ofendimet tuaja thjesht sepse ka dhënë mendimin e vet të lirë. Më mirë secili shikon atë hapësirën e vet dhe kështu jemi të gjithë në rregull. Mirë, presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Faleminderit që u bërë pjesë e emisionit, zotri. Unë po në gjë kom pralla atë në televizorin tuaj. Po në gjithë dalin dhe bëjnë miting, që dhe me thonë një Salia, ja e tjerë, jo kite, nuk e marrë vesh se cile ka zgjatë që të fëndojnë një i tjetër në televizor. Po këtë arsye, po? A gjithë që në dhe ati matë makinin që në një policia, aja gjithë I pasër politik. Po? Se policia I mjulli dyrt, edhe e provokoj gjithashtu se ikse këta partije. Po? Duke marrë ato teoriat e talon ballës. Pa dhe, po të bëjnë një vërejtje fëqore në qofta se e pranon. Po sigurisht. Gjithë të njerëz që fillojnë që çfarë, një Salia, ja tjetër, jo Kim Bani, që e tjetër fillojnë të qa hallin e tokave ka I kishtë të orat në televizor, besoj se ti mundes që t'ja shtipi fshat. T'ja fiki telefonatën se bëtë dhe si bezdish me këta një gjuhë. Si gjithë të njerëz që marrin janë të nëna ato divana dhe përgatiten bëjnë një telefonatë, t'ja fusin këtë herë. O të fajmë ta, o të fajmë atamën që janë nga gjanë më të ndryshme. E para, përsa e përket... Vetëm një përgjigje të shkurtër. Përsa e përket atyre që akuzojnë, sigurisht tani që e di që ne shqiptarët e kemi pak në gjak për të akuzuar, kur ne jepet mundësia, kur kemi një mundësia dhe mirë, përderisa nuk ka fyerje, nuk ka fjalë të rënda, nuk ka secili ka mendimin e vet, sepse fundit ata paguhen nga taksat tona dhe po themi në thojza na lejohet kjo gjë. Ndërsa sa I takon atyre që qajnë hallet e tyre në këtë emision për problemet pronash, për problemet e tjera, sot do të më respektoj temën, një për hallet e sigurisht që po, kur jepet ndoshta kjo është mundësia vetme që ata kanë për të ngritur zërin e tyre. Salia pa për Shqipnin.
Po ndoshta kjo është vetëm mundësi që ta kanë për të ngritur zërin e tyre dhe unë mendoj të paktën po të ishte dorën time më shumë kohë do lija një personi që qanë hallin e tij se sa Sali Berishën e ato domethënë ai ka pas drejt ai si i millën dirë të makinës dhe e lanë rreth për të u pjek në diell. Mirë. Policia bën provokim çdo ditë në rrugë, jam shofer vet. Çdo ditë si ti teket. Sidoqoftë, unë të falenderoj për këshillën dhe që u bërë pjesë e emisionit. Mirë dëgjofshim, e falenderojmë zotrin që ishte pjesë e këtij emisioni dhe thjesht për ta çuar deri në fund mendimin, po të ishte domethënë në dorën time personalisht, sigurisht që do u lija më shumë kohë atyre që duan të qajnë hallet e tyre, sepse ndoshta kjo është vetëm mundësi që zëri i tyre të dëgjohet dhe pse jo të ketë një reagim pas denoncimit. Përshëndetje, mirë se erdhe, telefonata e radhës. Alo. Përshëndetje. Ky që foli deri në Gramsh ka marrë edukatën e Sali Berishës dhe Josefina Topalli, sa duket se vetë ato shajnë të mënyrë. Partën Josefina Topalli kërkoi falje, e ka bënë gjë të mirë, ku falje, po Sali Berishës duhet të gjë më shumë se vetë ai shan nga nona, nga motra, ai ka këto të gjona shan nga çdo gjë, çat gjithë para. Edhe Dirama sham, po e paktën sham me lëviz buzët, nuk sham me zot madhe, nuk e thot gjithë botës, po se dhe ama ka shatë më të qërë, këtë lumi shoqërisë, gjithë to, nuk jam pa shkollë, sa që me në politikë, pas budava, nuk është e gjë e madhe, se unë basin kohën kotë dhe të këftohet që janë lumi shoqërisë pa shkollë fare, pa edukat, nuk e di ku kanë edukat me familjes, se kuptoj. E qartë, zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit, do të presim telefonatën tjetër pa humbur kohë, ora shënon 8:13 minuta, do të jemi diku deri tek rreth orës 8:30, kështu që nxitoni për të bërë pjesë, kemi edhe rreth 17 minuta në dispozicion. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, zoti Besi, flas nga Italia. Ju përshëndesim gjithë shqiptarët që janë në Itali dhe po na ndjekin nga atje. Mendimi juaj për temën. Po, do të thoshë diçka më të saktë, më të qartë, më të kështu. Pa folur për ti. Po, vetëm lutem ngrije pak zërin se dua të dëgjoj sa më mirë. Po. Kur flet Lulzim Basha, që sa reflekton edhe këtë tjetër. Po të bësh një gjë pa sharrë këta telefonuesit që shajnë magari që thonë që janë pagu nga të majtë, ja pagu nga të njëri, nga tjetri. A shikoni çaj gjuhë kanë, flasin gjithë të njëjtën gjuhë. Si Lulzim Basha, si Sali Berisha, si Muslimu Rizi ku shanë të polisit, si edhe këta i djeshme që shanë polisit. Më kupton, kështu që këta janë një të gjeri, po këta harrojnë se do të kthehen bumerang tyre. Se populli dëgjon, shikon, mendon, edhe unë që nuk jam as i majt, as i djathtë që unë ndjek rregullisht nga Italia, ku shikoj këta që flasin në këtë mënyrë, mirë them ai e ka sepse e ka një drejtim si thua si program për të bëjë diçka të tillë për të përfituar vota, ashtu si mendon ai, që nuk është mënyrë gabuar të marrësh vota në atë mënyrë që tregosh propotent ndaj policisë. Se mendon se policia është ajo që i zgjidh ato hallet e këtyre. Tani, edhe këta që flasin këtu në këtë mënyrë, që mbrojnë këta në këtë mënyrë, po të shikosh sa gjuhë vulgare kanë. Sa mënyrë për të folur këta të pëdes kanë. Dhe kjo reflekton nga lart ku thot Lulzim Basha që ti po i mbure minat teatrit, i thatë të vidhave unë minat aty të kurvave. Ma ky është një të folur në kurvë që bëhet me një tip si quhet ai që jep në gazetaret, ky është e folur. Kjo është ai mesazhi që i dërgon ai njerëzve të bazës që në këtë mënyrë do të sillen vetë. Me fjalë me paga shumë populli do ta kuptojë të gjë dhe e ka kuptuar. Pavarësisht se këta që flasin, unë nuk jam as i majtas i gjatës, nuk më intereson fare. Por mënyra se si flasin, mënyra se si gjykojnë, raxhonojnë, është një gjë për të ardhur keq shumë. Dhe një gjë tjetër kisha një mendim kështu vetëm jashtë asaj. Po, sigurisht. Po si program. Nuk keni mundësi juve që të keni siç e ka Digitalbi një kanal që të përfaqësojë, për shembull siç e ka Top Channel, që ka një të përfaqësojë një platformë të vetën, një digital që ta ketë, sepse unë me thënë drejtën, unë jam abonuar Top Channel, ndjek vetëm juve, kështu që këta nuk më hyn punë. Unë paguaj Top Channel, paguaj për një vit, që nuk më hyn punë, paguaj 300 sa milionë. Edhe nuk ndjek as i program as i gjë. Edhe ka një gjë të keqe që ta kanë bërë emisionin Top Channel të shpifur fare që nuk shikohet. Dhe unë me thënë drejtën, unë shikoj me e-sportin nuk ka edhe juve. Kështu që ju si kanal nuk keni mundësi për një platformë digjitale që ta keni
për gjithë botën, siç e ka ato opsionin apo jashtë pa mundësi. Ne vlerësojmë shumë një herë fillimisht faktin që na ndiqni, sigurisht edhe kur jeni jashtë vendit dhe ju falenderojmë. Sa i takon mundësisë së platformës, ne jemi në digital, domethënë aty keni mundësi të na ndiqni, kështu që deri në të tjera zhvillime teknologjike besoj se është një mundësi shumë e mirë që të jemi së bashku dhe të na ndiqni gjithmonë nga Italia apo edhe nga vendet e tjera ku ka shqiptar, në mënyrë që kemi mundësi t'u sjellim Shqipërinë më afër, pavarësisht se me ato tmetat e veta her pas here. Jo, unë doja një kështu, një më të zgjeruar, thosha, pa jo se nuk është mjaftueshëm një fjalë, një kanale që ka të keni platformë që të keni dhe ju, të keni sporte, të keni filma, si që ka një platformë digitale, qofse nuk jeni të fuqishme akoma, si diçka tjetër. E kuptova. Gjithsesi unë të falenderoj, për momentin nuk e kemi një platformë të tillë, unë të falenderoj shumë që u bëre pjesë e emisionit dhe falenderojmë gjithë ata që na ndjekin nga Italia dhe nga vende të tjera. Është larguar telefonata shikues të nderuar, ndërsa do të presim një tjetër komunikim në studio, cili nga mbërritur sigurisht në mënyrë të drejtë për drejtë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje zotëri. Përshëndetje, faleminderit që u bëre pjesë edhe sot si çdo ditë tjetër. E vlerësojmë. Faleminderit edhe juve. Atëherë mendimi juaj për temën sot besoj po flasim për diçka delikate. Po. Jam shumë dakord për temën, është shumë delikate, por është shumë e nevojshme për ta diskutuar dhe duhet ta diskutojmë me kam tokë, dhe jo me pasion politik, sepse me pasion politik nuk fitojmë kur gjë. Po. Por duhet ta flasim si njerëz, si rob, si qytetarë një vendi dhe si e kemi pas traditë gjithmonë. Po. Unë them këtë, kjo fyrja, jashtë rregulla, domethënë që shon të fyrit me nanën, me motrën, me tashën thë, me libër shtëpie, me këto. Kjo duhet ndalohet me ligj që në moshën 6 vjeç e deri në moshën 80 vjeç. Duhet ndalohet me ligj që në moshën 6 deri në 80 vjeç. 80 tani më thuaj se edhe më shumë se ke 82 vjeçar që po na ndjekin sa duhesh, çfarë do të thotë ata duhet çfarë? Ai 82 vjeçari le të shojë sa do të shojë ka ai marruar s'ka. Por është shumë e vështirë sepse ka 28 vite vllai që këtu në Shqipëri është një politikë që unë për vete edhe të kishëm marruar shkollën ku ta diu shkollën më të lartë mund ta kish kushto që ka marruar shkollën më të lartë dhe në kësaj nuk i bën thirr kësaj politike që është instaluar në Shqipëri. Është shumë e vështirë, sepse këtu është duke udhëheqë gjithë bota vjen tur me vrap në Shqipëri. Jo jem të ball reformë, jo jem të ball veting që nuk quhet veting, ai quhet në lish plamje goje sa për të kaluar radhën. Nuk është asnjë gjë, ja për mua është asnjë gjë. Dhe ka këtu nuk kuptohet asnjë, për mua s'kuptohet asnjë gjë, por do të them këtë. Po si ka mundësi të që në shkolla është futur edukata në vend të edukatës morale, është futur edukatë seksuale. Dhe që në klasën e 6 mbrapa aty diskutohet për seksin e për të thashëm të për gjona jashtëzakonisht pa rregullta. Jashtëzakonisht të shkatërrueshme për shoqërinë, për të brezat qeverisë. Sepse mosha ime arrit me një farë morali, arrit me një farë kulture, me një farë diçkaje, por këto kjo është jashtë. Pra ahes edukat, na edukat morale, ahes unë edukat seksuale ndë për shkolla. Është shumë e vështirë mos. Po për më mendim ky duhet dënohet me ligj. Thash edhe herë duhet dënohet me ligj për mua për gjithkund që e bën këtë punë. Sepse nga këto fjalë Linin nga preset parueshme, vritën njerëz, mytën, pritën, shkatrohen, kur sha me nona i tjetër, unë më shak kush me nona, unë po të kirë të spatën dorë, unë e qaj në kokë, ose më qala e mua. Kash? Mirë, e qartë, zotëri. Ju falemderit shumë, ju falemderit. Mirë dhe gjofshin, falemderit që u bët pjesë e këti emisioni, në fakt janë të ndryshme, temat janë të ndryshme edhe mendimin, po përsa i takon edukatës seksuale, ka një konceptim dhe një keq kuptim në lidhje me fjalën edukatë seksuale dhe me fyerje apo po themi me banalitet. Edukata seksuale sigurisht që është e rëndësishme, s'po themi që duhet hyjë që në moshën 6 vjeç, po të paktën që në moshën 13 vjeçare duhet jetë pjesë e librave të shkollës, pasi nga mungesa e informacionit pastaj vijnë edhe pasojat të rënda të cilat nuk mund të largohen apo nuk mund të zhbëhen më siç thotë populli. Do të presim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Faleminderit që u bërë pjesë e emisionit, zotëri. Atëherë për temën e ditës,
Po? Unë them që edhe polic ka natyrisht që se s'ka pyll pa dera kur thot populli, mund të ketë që i ka lënë ato caqet e komunikimit, por atia si kryetar partije, sepse ai është drejtues, pavarësisht është shtetar, është shtetar. Është kryetar i një partije për rrethin e Gramshit që ka përgjegjësi, ka edukative duhet ketë, komunikimi duhet jetë ndryshe, pavarësisht nga sjellë policin. Nëse polici nuk u shoh mirë, atëherë të tërhiqet e të marrë i qendrimin e tij që duhet marrë. Apo jo? Sepse në qoftë se do të vazhdojmë kështu, ne kështu nuk zgjidhim gjë. Ndërsa them të drejtën, nuk jam dakord me një mendim të zotit Basha, që jep të Shtypi ditës sot në një gazet, kur të vi unë do ta shikoni se ç'do bëj unë. Domethënë, një presion të tillë që nuk i lejohet një kryetarit opozit të flasë me këtë gjuhë. Dhe kemi dëgjuar dhe herë të tjera që flet me një gjuhë jep, ose dërkush i thot në parlament atje to lënë bazë. Këtu duken to gjëra. Si kur flitet parlament me atë gjuhë, si të presim nga populli i thjesht, nga qytetari i thjesht. Ne i kemi zgjedhur atje që ata të diskutojnë probleme, ose ngrihet blokon foltoren, rrisju gardi atje, falë për shprehjen, rrisju gardi. Po jo e vëllai dashur se ti të kemi zgjedhur atje, të kemi dhënë votën që të shpresh ato për popullin. Shqetësimet, hallet, problemet. Për hallet e për problemet që ka populli. Ashtu nuk zgjidhen problemet duke bllokuar foltoren, mos na folë të prishin parlamentin. Ne që atje lindin për probleme dhe shkon vazhd deri poshtë. Kur dëgjojmë atje të bëhet i neveritshëm parlamentit, bëhet neveritshëm dhe ata drejtues që janë qoftë majtë, qoftë djatë, që flasin me gjuhë të tillë. Në vend që zgjidhin probleme dhe hallet e popullit, merren me gjëra që nuk i lejohet atyre të merren. Unë kaq kisha. Mirë. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë, po. Gjithë mirat, edhe nuk jam dakord me shumë paraforë që flasin jo Saliu, jo Rama, jo ky ai. Aty defekti është që lart. Pastaj vetë poshtë. Igu e punë, të majtë e djatë. Edhe Monika të kontrolloj fjalorin, edhe Luli të kontrolloj fjalorin, edhe Rama të kontrolloj fjalorin. Se janë burra shteti dhe i dëgjon gjithë populli edhe gjithë bota. Mirë, e qartë. Faleminderit që u bët pjesë e emisionit. Gjithë mirat edhe për ju, do të presim telefonatën tjetër. Jemi tek minutat e fundit të këtij transmetimi të drejt për drejt, kështu që nuk u ha më shumë kohë telefonuesve. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, faleminderit që u bërë pjesë. Cili është mendimi juaj për temën? Jam ai që kam ngritur zërin për fjalë pisat që kam përdor telefonuesit në televizionin tuaj. Kam thënë çoj për çështje penale, sepse ka një keqpërdorim, kodi penal, keqpërdorimi i tireve telefonike. Ne qytetarët vazhdojnë edhe gru zonjë aty për vend fjala gomar pikë, nëse do të shoh tjetrin. Fjala gomar po të merret në kontekstin e parë, nuk është gjë e keqe, po të thyesh dikë tjetër sigurisht nuk lejohet komunikimi. Me që është nan. Është nana të kujtësimit. Kur flasin nanat në vëzhgë të klasin një shqiptare dhe rrugashë shqiptar. Unë fjalën edukat, është një fjalë e urtë popullore, që thot, fjala e keqe është më e rëndë se plumi. Kjo është i një vjet që përdoret në Shqipëri, një sorte si na kanë përdorur prindit tonë. Edhe çfarë ndodh? Aty ka shkruar një frikë dhe familjet më të nderuara në botë janë familjet shqiptare. Jemi familje që kemi më shumë edukat. Tani, heqim fjalën edukat, dalim pi kultura. Se dikush thot se fjala edukat e kultura është një, jo më shak. Ato janë një. Po si vjen në zbatim? Fjala edukat vjen nga edukata familjare, kurse fjala kulturë, shprehja kulturë vjen vetëm nga ligji. Edukata dhe kultura janë shumë, sigurisht që janë të dyja gjëra të mira, po janë të largëta nga njëra tjetra. Edukata është sjellshëm, edukata vjen nga edukata familjare, kultura vjen nëpërmjet ligjit. Ndërsa kultura është bagazhi, ajo që di, ajo që ke lexuar, mënyra se si ti e shikon botën, se si ndon. Jo, e kisha ke mënyra të shprehurit. Jo, ti ke shumë të drejtë, po them për ta sqaruar për ata që na ndjekin. Po, e kisha ke mënyra të shprehurit. Po. Tani, unë do një botën institucionale dhe botën e thjeshtë, kam net me çdo njeriu me niveli më të lartë nga jeta e thjeshtë. Unë fjalët më të pista, fjalët më të nyta, siç më kanë dëgjuar veshët, unë kam dëgjuar në institucione shtetërore, të dyja krahëve. Kam dëgjuar në anë televizionit, në për brekime që kam hangur me prokurorë dhe gjyqtar, çfarë flasin ata, çfarë flasin biznesmenët e fuqishëm që janë biznesmen. Vetëm bota institucionale i përdor fjalë të pista në Shqipëri. Jo populli i thjeshtë. Mirë. Se ne jemi populli i thjeshtë, por ne kemi edukat familjare. Është qartë. Edhe duhet një ligj
i posaçe për atë punë. Pra ke sen në avion të ku i shkop zyrë, e në gjithë të folë me në telefon fjalë nga më të ndyra. Aty duhet pastërtia figurës. Si më kemi këta njerëz në institucione mos e shkatron në një shqiptare. Ça fletë një shqiptare të në gjuhë këto zoti madh ku përshkret. E qartë zotri, faleminderit shumë. Përshëndet gjithë shqiptarët që na ka dhënë halli me këta politika. Po, faleminderit që u bët pjesë e këtij emisioni. Do të presim telefonatën e fundit, shikues të nderuar. Kemi diku edhe rreth 2 apo 3 minuta në dispozicion, kështu që të mundohemi të jemi koncis sepse duhet që ta kemi një komunikim të fundit. Përshëndetje, mirë se erdhë. Mirë se të gjeta. Telefonata e fundit për sot, kështu që shkurtimisht mendimi juaj për temën. Po ma dhe të drejtën, faleminderit. Sigurisht. Nga Athina të përshëndes. Të përshëndes nga Athina. O, ju përshëndesim, faleminderit. Tema është shumë interesante. Unë do të thoshe vetëm kaq. Ashtu si shpërmendën edhe shokët e tjerë. Çdo gjë vjen nga drejtimi i lartë. Unë dëgjoja pardje në një emision ke radio televizioni shqiptar. Po? Dëgjova bisedën e të nderuarit Sali. Midis të tjerave përmendi një fakt në lidhje me një person që mirë është mos t'ja përmend emrin, e kupton që ka qenë dënuar ai në 73-74. Ku dua ta nxjerr? Faktet i deformojnë, dhe pikërisht marrin njerëzit imoral, njerëzit të pa karakter, që bile e nxorri ose mund ta them me rastin e miogjinist, unë jam një bashk student i asaj kohe, që e di procesin se si ka ndodhur. Dhe nuk është e vërtetë ashtu siç e thot ai, po pra radhëve të tyre marrin njerëz të kontingjent të tillë, i afrojnë për të rritur vlerat e partisë tyre, por në fakt e ulin. Ky është dhe veprimi i keq që bëri dje shefi me policinë ai sekretari partisë PD. Tani do të marrë një fakt tjetër. Unë jam në Athinë. Le të vi të aprovoj dhe të aprovoj çdo Athinas i huaj që jo të veproj, por t'i thot një fjalë të keqe, policit tu dhe do të shikoj. Pse kështu? Ç'është kjo edukate dobët, ky morali ulët. Edhe nga kush? Nga funksionet partjake. Këta njerëz kanë mbledhur rreth vetes, vetëm ata njerëz që mbajnë gurën xhepa, që edukata dhe morali është në fund. Të përshëndes, të faleminderit, qofshin mirë. Faleminderit, më dëgjofshim dhe përshëndesim sigurisht gjithë ata që janë duke na ndjekur nga Athina dhe nga çdo qytet tjetër evropian. Na vjen shumë mirë që tashmë linja e telefonuesve ka kaluar kufin shqiptar dhe kemi edhe nga shtetet e tjera. Shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të emisionit Shtypi ditës dhe ju edhe për këtë ditë të diel. Unë ju falenderoj të gjithëve që na keni ndjekur, që keni qenë me ne gjatë gjithë javës. Pas pak edhe një herë do të jeni me titujt kryesor të gazetave, bashkë do të shihemi sërish gjatë ditës. Mirupafshim.